Në 95 vjetorin e themelimit të saj, Bibliotekës Kombëtare ju dhurua një kopje me sharit të Gjon Buzukut, e sjell nga Papa Francesku gjatë vizitës së tij në Tiranë të një viti më parë. Në dorëzimin e kësaj vepre, presidenti i vendit Bujar Nishani theksoi se Biblioteka Kombëtare ishte vendi i dur për me sharin, ndërsa cilësoi ekzistencën e kësaj vepre përgjatë historisë si vlerë që ka ecur paralel me tolerancën e besimeve fetare në Shqipëri. Sot neve mbajmë një premtim duke e prezantuar dhe duke e vendosur këtë dhuratë të Papa Franceskut për Shqipërinë e shqiptarët në këtë vend më së të përshtatshëm dhe më së të merituar. Duke besuar plotësisht në punën e mëtejshme të akademikëve, profesorëve, studiuesve shqiptar, jo më kot simbolika e rrugtimit shekullor të këtij libri me të emër kaq simbolik siç e përmenda, pra të Mesharit nga Buzuku tek përkujdesja në Vatikan, tek sjellja në udhtimin apostolik të Papa Francesku të Shqipëri, të ati kontributit shkëlqyer të një përkthyesi dhe një gjuhëtari musliman të Toskris siç a bej, pra simbolizon plotësisht këto parime dhe këto vlerat të harmonisë dhe bashkëjetesës edhe asaj fetare, cila, ashtu si ky meshar, që i rezistoi furtunave shekullore, edhe besimi, jo vetëm tek i plotfuqishmi, që pa dyshim është i pazëvendësueshëm, por dhe besimi tek dia, tek përparimi, i rezistoi kohërave shumë të vështira në Shqipëri. Nga ana e saj, drejtoresha e Bibliotekës Kombëtare, Persida Aslani, garantoi se meshari Gjon Buzuku do të jetë i aksesueshëm edhe në platformën digjitale për të gjithë lexuesit. Në kontekstin e kësaj trashëgimie të çmuar, e cila në një farë mënyrë i është besuar Bibliotekës Kombëtare për të përkujdesur, ju i besoni Bibliotekës Kombëtare të përkujdeset edhe për Mesharin anastatik të Gjon Buzukut i sjell në një vizit krejt veçantë historike nga Papa Francesku. Mbrim tek një kopje, do të thoja, e përsosur digitale që tashmë do të ketë mundësinë çdo lexues dhe përdorues i Bibliotekës Kombëtare ta shqyrtoj. Që në momentet e pare që stafi në bibliotekë filloi të mendonte për të mirëpritur Mesharin, unë dje një emërtim interesant, gati emërtim pune, por që ishe shumë i bukur. Filloj të quaj ku do të vendosim Buzukun e Papa Franceskut. Dhe mendoj ndoshta me gjas, ky do të jetë edhe emri afektiv që ky libër i bukur do të mbaj ndoshta në Bibliotekën Kombëtare. Vepra meshari që u shkrua nga prifti katolik shqiptar Gjon Buzuku në vitin 1555, e transkriptuar më pas nga gjuhëtari Qrem Çabej, erdhi në Shqipëri një vit më parë përmes Papa Franceskut për të përfunduar në Bibliotekën Kombëtare.